Punëtore, gëzuar o punëtori im. Unë jam intelektual. Unë jam intelektual. Gëzuar ju, punëtoret e mia. Kush do pun, eh? Imaginojni pak vajzat të Partizani Banorë me matrapikun e ngulur në beton, ose në një galeri minjere. Edhe si rreshtohen X6-at, X7-at, X8-at, E9-at, E10-at. O, goce, kom përqemi mu. Kam përqëtru të plaka e ty. Kam përqëtri i kapu, dhe mjoni. Edhe moshë dhe gjegjen. Atere për gjithë. Të dyja gocat për të shtrirë kaplin, apo dhe mjere? Së Njona Mend hidraulike shtrirje kabli me dy linja. Njona Mend hidraulike me dy linja. Dëgjoj këtu. Tek shkurtë të vit dita. Njona është për elektrike, njona është për hidraulike, apo jeni brigat? Punoni të dy. Njëra shtrin tubin, tjetra shtrin kablet. Punëtorë të gjithë botës bashkohuni sot këtu me ne. Thriti, thriti sot punëtorët tona të bukura. Minatorë të dashura. Minatorë më janë gjithë. Saldatorë që janë këto. Po kaskën inxhinere. Fishkëllë pak. Ma e pa gjurë, ma e pa gjurë. Dhe nëse gjurë, a që ke? Laboratorit i tutin mando. E, më falë, në shërgo pak të vitat lutëm se nga qbulonove fare. Zak, zak një dytë vogla. Dikjo, mos je play lale. Ma e pa gjurë, ma e pa gjurë. Do fjullet flasht tanë, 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 skinisht. Lutëm, afro, mos lëviz, mos lëviz. Sa e kisha pit stopin? 2 sekunda. Udëroni që leshen. Bajzap. Ti e kuptuar dhe që i kurim plan këtë duhet ti... A, ja, u nërgohë, për nërgohë e mbajzat. A, si bop ndërtusi jemi bop. Daniel, zemra babi, si veqin bop ndërtusin? Zemra babi, këja këtë, ja bop ndërtusi. Bop ndërtusi, pa, ta, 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 ta. Hajde, hajde. Më falë. Kje pasish bop ndërtusi ka një kësë si përnehote që më bërë lachin. Po, kje thot me buta lache. Më falë, këj bop ndërtusi... Hajde, buta lache, këj bop ndërtusi me që i flet betonjere dhe vinqi. Mos pi pak hashash këj vla? Lede, ma ka qurin qef, mos e ndjen qurin qefit. Ka marrë këtë edhe atë, që është një tjetër më duar të Florita që i flet ka qavita. O, duar arti fili, kishë bërë. Tili, tili, është duar arti fili. Atë e mi liruar. Me që sot ishte një mau, kuptohet një mau në Shqipëri, nuk dhe se ka dhe, kuptohet një vetë. Bota ose bënë protesta, ose rrim shpi, ose bënë koncertin e matë të një maj, që është dita e pare pra më verë që e quajnë shumë. Komunistët zakonisht bënë protesta. Komunistët bënë parada në për një maj. Ne jemi fresk. Në konë e atit, you know who, dhe bënë parada. Trakonë një, bravo. E kishim bo, edhe ditë pushimi, edhe dytyronë me dalë parada. Bravo, qar ishte. Me një atë dhe në sotë, e vetë një gjë që puna, më thë një maj është punëtor dhe punë, sotë në Tirani që një parajiri i punës, parajiri i punës, kur gati 70 kompani, po, tërgoni që kemi vëndë të tjera punë, po, gjena, vajti për pyqë, ke apliku, s'ke apliku, ku do fillosh, ku do fillosh, po, ha? Ndiki pak njëzit. Që e mirë soli makë në këtë kohët keqe? Mua më kanë caktuar furnitor, Malu. Në vendin tëndë. Ti nuk e bëndot. Oj, punoj me dirtën e kulloje, se ndërtoj me njeri në njeri. Oj, punoj me dirtën e kulloje, se ndërtoj me njeri në njeri. Zoti Rama, gëzuar një majnë nga që... Di qka kotë ndukët më fare, s'ka asë i gje. Qa, se mos me jetë me ndo hysh punë tu. Njën kam pjetë janë vetë, dhe ndë asë i gje s'ka. Ti nuk e bëndot. Po kam pëtë që intervjisa, kështu që nuk e di. Që do bëhet? Po që do ti më dojtë ashtë? Po, unë kam për në bankë, faktë, për të punon në bankë. Ekonomist? Po, ekonomist. 207, 1200.
Çfarë ju thanë? A thanë që kërtë do presë, kërtë ju marrën vetë. Hajde në falë pak se këna punë. Lëmo, ke veni! Ke shpresa? Po shpresa, hajde në. Me shpresa rëjmë atë që të bëjmë. Shumë gjëra që kërkon nuk mi gjenë. Në që pozicioni kërkon ti? Për kuzhinjerë. Shkam gjëta konë, kuzhinjerë gjëra shkam gjëta konë. Që dishë, që thënë. Po të dishë gjitha gjotë huje, s'ka nevojtë vishnu. Dhe gjenë punën vetë. Dhe pa gjotë huje, pa ashton, s'gjenë punës dhe gjenë gjënë. Si nga duke, të organizime është më shumë i mirë, po. A do nga realizohet dëshira që kemi ne. Thanë që para dy javësh edhe kemi pas mundësi. Po qëse do hapim dyqane tjera edhe do marim konsiderat. Po qëse. Se ke hapim, që do? Ja, që shë kusha panë? Vizitoj disa këtu themi firma dhe thjesht identifikohem kush jam, vendos emrin bi emrin, numër kontakti. Vjekesh, nuk nimoj dot. Unë kërkon zotrote? Puna të paqe, kam 7 gojë për të shqyve. Po shikoj rreth e rrotull për ndonjë gjë që më intereson në fushën time të profesionit. Në pazar kanë xhiru shpalli, thash të shoh një... Ku? Fis. Stomatologjis. Marë pa të gjotëm shumë, që do t'i këto më lajda shumë? Pse më hoqë? Nuk e gjyshoj fare, po... Pse më hoqë se më latë, me që do pagu i drita? Po... Uj, me që do ajbu? Ja ku është 6200 vënde pune janë aty. Jo, ja, po nuk jam përfasone, unë se jam i shkollë të lartë. Nuk jam përfasone. Qëfar shkollë të lartë? Aty ke kërkoj një inxinjer mekanik, shko atje dhe po thoshim, po presim dhe s'kemi një inxinjer mekanik. Ne ishim se na hoqë. Të ta shpjegoj. Jo, nuk është puna për Kingën se un jam nëna. Më gjoj sekond, më gjoj. Mos më fol në atë gjë. Po ja të flas. Tregu më serioz se jesh mia. Tani kush ka ish nga puna? Mun kam në me një 29 mars më kanë ish nga puna. Tani je gati të fillosh punë? Ku? Tani. Isha atje, isha shumë mirë. Pse më hoqë? Do më dëgjosh përgjigjen apo do të përtash? Se duhet të sillni ju të tjerë. Do më dëgjosh përgjigjen apo do të përtash? Jo, nuk dua përgjigje fare. Un do përtash më çonin vendin e punës. Sa ke një vërtet? Po di që më kujtë do të cekin e kalamaj. Vërtet po bërt. E vërtet ora nuk është punë, nuk është profesion. Përfaqësues në një forcë politike që na ka sjell. Hajde në punë. Hajde në punë. Hajde në punë. Hajde në punë. Jemi të gjallë të punës. Pastaj gënjeni me fakt. Në call center. Call center ka plot. Gjejnë vetë njerëzit! Që të shantaje? A e ti se ka ligjë që të nojsh për këtë? Po i ka për tani mosu futu tani lezën, këta kam pun tjetën, hajde, lërgo! Ka shpresë, Mino, nuk ka shpresë fare. E hudha firmën aty, por nuk ka unë pesi fare. E ka mime të gjithë që... Njëriju, shpresë avdese fundit ke njëriju. Bani dhe ju shpresë nërbarë, që shke pun këshu? S'kam shpresë njëri, s'kam shpresë tjetë. Po mua unë duhet të ndalem pak tek ai. Sepse e tha dhe zoti kryeminist aty në debat që padhe pas, sot do kupton që ato që po e dishni nga pas duke bërtitur. Qeveri mashtruese, qeveri mashtruese. E ku që janë ka mashtruese qeveria një herë? Kush i tha kështu? Kush ku ka protestues më? Ku i tha kështu? Kryeministrit. Sepse nuk e pa, nuk e dëgjova. Më fal, nuk e pa. Pamjet ishin që kryeministi ikte, dhe këto i ndishni nga pas. Si? Qeveri mashtruese, qeveri mashtruese. Sa veta ishi këta? Unë të gjova zëra. Si dhe, për jeni një grush për njerëzitër. A i njërin e makinë, doli dhe njerëzit. Kur doli prap me nervat, njerëzit qeveri, nona qeveria, qeveria bota. Që dole nga makina, si ulku, si ulku. La e rionin, pas të që të zije me protestusin. Ate, unë doa të dare pak, përthoja ka i djarë që tha, ore, unë kërkoj pu, tha, gushinjer, për mua që s'kam shkollë, se ata që kam të lartë një tuaja, nuk ka nevojë të vi këtu atë keqën, e që vetë punën. Po falti djalë, si do punosh guzhinjer pa ditur Excelin? Si? Ato domatet, si do t'i regjistrosh në Excel? Inventarin e guzhinës si debër, apo anu me një... Pa ditur programet bastës, si të shkodot një kasafort e nivellit vetëror. Bukur, pra, ky ishte një maj në Shqipëri. Bukur, me shi. Unë ka madhe këti shiut që s'pa në ndarë. Po mirë më falë, aty pashë që kishin, në përgjësi e pyet agenën, i thashtë, cila ishit vëndet e punës që ofronit të këpanajirë? Po. Guzhinjer, kamarier... Më thënë kërkesa maksimalisht më dhaja ka pasur për fason dhe call center. Call center. Pra ka pas 6.000 vejve pune, aplikant kanë qenë 6.200. Fali pyetje. Pse duhet bëjë panajiri? Blen gazetën Qelci, e shpërnda në 20.000 kopje, edhe gjenë njësit pun. Ja, panajiri duhet bërë, sepse... A me pagojen? Më ka dal një... Dikush të ka menderosur poshturës. Kësejemi me në pas pak, për t'ju folur për një profesor. Atje në fjerë. Po, qarë profesori? Një profesori, shkuar profesori? Një kamera që nga ka ardhë këtu në redaksin emisioni Qathu, thotë
Ose më sakt, në kamera do të shikoni që është profesori që flet me nxënësin, bën një debat në fillim, thotë profesori shikoj se është drejtoresha, pastaj jo jo thotë rrisi ku drejtoresha. Çfarë note do? Më thon ka një standard të tillë në arsim. Po ju informoj vetëm tash një pak, që për të marrë pesën duhen 50.000 lekë. Për më tepër ju a them pak më vonë. Themi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2, Kashar, Tiranë. Ju njoftoj të gjithëve, për të gjithë ata që duan të shikojnë emisionet tona, mund të klikojnë në YouTube Redaksia dhe Qasu do të shfaqet atje. Pra, është kjo. Sa po e the gabim? Se më çare, Qasu Redaksia. Më vjen më kanali jonë në YouTube. Në YouTube, në YouTube, në tube tona. Leti bim tube edhe për YouTube. Jeri.